50 vjetë e egzistent nga formimi i konventës së Gjenevës dhe kjo përvjetor kujtojt edhe në Shqipëri, si antare kësa e konvente. Përfajsuës të Komitetin Ndërkomtar të Kryqit të Kujqit dhe të ati Shqiptar, në takime median kanë të reguar zanafilën e mëtimit kryq i kuq dhe historiku i tij daton në vitin 1859, ndërsa në vitin 1863 emërtohet një komitet ndërkombëtar për ndihmë të të plagosurve në fushën e betejës, që është dhe konventa e parë, ku zbatimi i saj tregon se dhe i plagosurit duhet të respektojë edhe nga armiku. Ndërsa në Shqipëri njoha e parë që është bërë me këtë komitet është viti 57. Detyra e kryqit të kuq është që të përmirësoj situatën e njerëzve më nevojtarë në gjdo ko, ndaj dhe apeli apo këshilla që del në këtë 50 vjetor të këti komiteti pajqësor, është se duhet hequr dorë nga ideja se luftrat janë të pa evitueshme.